Një pjesë e konsiderueshme e vlerave arkeologjike të Trevës së Elbasanit, pas viteve 90 janë zhdukur ose janë dëmtuar në mënyrë të pakthyeshme. Sipas profesorit Zahasës, edhe zbulimi i fundit, bazilika paleokristiane është në gjendje të mirueshme. Shumë nga ato që ne mendojmë që ishin të rëndësishme i kemi çuar në Muzeun Arkeologjik Qendror, në qendrën arkeologjike. Kurse pjesa tjetër nuk i dihet fati. Po dëmtohen shumë këto vlera arkeologjike të kësaj treve, po edhe më gjerë mendoj që ai fenomen që po ndodh këtu ndodh edhe në trevat e tjera. Për sa përket pasurisë arkeologjike të Trevës së Elbasanit, kjo është për njohë, ajo përfaqësohet nga të gjitha periudhat, po thosh nga periudhat prehistorike deri në mesjet. Studiuesi dhe arkeologu Riza Hasa thotë se përgjegjësia mbetet tek të gjitha qeveritë që thjesht përmbysin një faqe. A i shtonë se amatorizmi vion të jetë prezent edhe sot, ku në poste kyqe për trashëgimin kulturore vjen persona që thjesht kanë një tesër në xhep. Një popull, një kom, pa historinë e ti, edhe në qopë se do të abesh atë steril, ti e që historinë goditët tek trashëgimia. Ne përmbysim një faqe, po faqe asë para se të përmbysit duhet lezuar, ne nuk e lezuam. Një amatorizmi cili për në shoqëron dhe sot. Unë nuk e më institucione, përsaktojmë fonde, kryojnë sektore tila gjoja për trashëgimisë kulturore, kur në ato vende vjen njerëz se cili s'marin vesh fare, s'është faji tyre. Ata vetëm që janë me një test partije në xhep. Historia e trevave të Elbasanit e ka zanafillën që në shekullin e dytë para Krishtit me vendbanimet e hershme ilire, ku në këtë periudhë qyteti njihej me emrin Skambis.